Dëme të shumta materiale janë shkaktuar nga zjarri një ditë më parë në qendrën tregtare të Lushnjës. Kati i katërt ku ndodhej biznesi është i shkatëruar totalisht, ndërkohë që dëmet janë shkaktuar edhe në pjesën tjetër të godinës. Zjarri u arrit të neutralizohej rreth mesnatës, pas gati 9 orë betejë në flak nga ana e zjarrfikësve, forcave policore dhe RENEA-s. Gjatë gjithë natës në godinë kanë qëndruar zjarrfikësit për të parandaluar një tjetër riaktivizim të vatrave. Ndërkohë vendngjarja vazhdon të jetë rrethuar me kordon sigurie dhe askush nuk lejohet të kalojë. Zjarri u aktivizua rreth orës 14:40 minuta. Si pasojë u rrezikua jeta e shumë njerëzve të cilët ndodheshin aty për pazar, si dhe për të festuar ditën e kryshlindjeve, por edhe të banorëve të pallatit 12 katësh. Të friksuar dhe të panikosur, dy fëmijë të vegjël u ngjitën në tarracën e pallatit. Ata u shpëtuan nga forcat e RENEA. Sipas autoriteteve, 39 persona si dhe 3 zjarrfikës u dërguan drejt spitalit të Lushnjës për ndihmë mjekësore. Mësohet se një ditë më pas asnjë person nuk ndodhet në spital. Paraprakisht dyshohet se shkak për vënien e zjarrit mund t'i bërë mbi ndjehja e kondicionerëve, por nuk përjashtohet as mundësia e një shkëndije elektrike.